Evazioni është 22 milion e ca euro që vjedhet shteti shqiptar që janë lekët e qytetarëve të Tiranës, të Elbasanit, të Fierit që vjedhen nga këta. Që duhet të shkojnë për spitale, për rimbursimin atyre që vuajnë nga Covidi, që të blihen pajisje për zjarr fikset, që të mos rri 2 ditë trupi i atij heroi që dha jetën për shpëtuar njerëz të atij, që thon këta s'kemi lek. E sa gjëra tjera mund bëshim me këto lek. Po këto lek i duhen bandës për të blerë votat. E mënyrë të veçantë për blerë votat e LSI-s, se LSI-a është problemi. Sepse LSI-a rritet. Se sa më shumë gjethet kalbura i bien, aq më lart shkon. Dhe ky është gjithë shqetësimi dhe makthi i Edi Ramës. Prandaj, në vend që ti thot drejtësisë vepro.